Atëherë këta manipulojnë, Jezui manipulon memorin dhe fuqinë. Pu, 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 po e shkreta unë s'më gjeti me këta të dyja. Janë të dyja naive budalla. Mirë ti, gjithë ishin me plane. Prandaj rrinte fuqia të shtypej në këmbë. A di kush ishin planet e Jezuit? Puth tani memorin Jezui, se gjoja e do. O Jezu, që ke i çmendur një kriminel i ndyrë. Do të hash kokën nga duri. Po, me thikat e durit do të hash kokën. Vazhdo, vazhdo luaj me memorin. Gjynahet do t'i lash, siç i ke larë. Merr me të mira memorin e puth dhe bën sikur e don. Dhe i mbush mendjen. Presim, shqyem këmbët dhe ti do bëhesh me këmbë të tjera. Po. Do shkosh prapë te një grua dhe do dalin këmbë të tjera. Dhe i thot, do bëjmë fytyrën si Sisi, si atëherë. Po, ma, ma zgërlaqin, ma drejtojnë kështu, më gjatë, ma bëjnë gjatë fytyrën. Kur zgjatem unë, ajo ngjan shumë e gjatë. Po, ma zgërlaqën fytyrën, nuk e duan siç e dua unë formën e ADN-s. Unë e ngrij ata ma ulin, unë e ngrij ata ma ulin, ma ulën prapë, se i mbushin mendjen memorisë. Dhe kur të vdesi memoria që të shku, e, e zëm, më shtypi makina, 50 duzina që janë, tallet shumë, tallet shumë me vajzën. Me makinat e Alketa Mukës, që janë pasuri e Alketa Mukës, do përplaste përsëri Alketa Mukën. Këmbët do të shqyheshin, do paralizohej vajza, do t'i prisnin këmbët dhe gjoja do futej se do zhvillohet nga e para do bëhet e bukur. Dhe unë i them, kaq budalle je, po luan prap me ty. Pse të kthen si Sisi? Të kthen si Sisi sepse do të çoj prap te Sisi, ti je Sisi, jo ti. Nuk i plas shumë për ADN-n. Do të fusi te Sisi të jesh me ADN-n e Alketës, pa këmbët? Po s'të mban pra, do të mbaj vetëm si fillim. Siç bëri herën tjetër. Dhe do të çoj te toka që ngelen paralizuarit, prerje këmbësh. Nuk ke mundësi të shkosh te një femër tjetër gruaj, s'të lë, s'të lë, ata po të vrasin çdo natë, moj vajzë. Nuk të lejnë moj vajzë. Po duhet ta them para tjerëve se flas me memorin. Nuk të lejnë të futesh në grua tjetër të formohesh. Harroje. Edhe po të lanë do të lejnë kot për të tallur me ty. Pse nuk kupton fuqia dhe memoria që ata vetëm po ju vrasin? Si mund ta lëshosh veten të vrasësh këmbët e tua, moj fuqi? Do kesh ti fuqi të ikësh si pikë po t'u prenë këmbët? Po nuk ke pra se të mungon një pjesë. Ça dreqin jeni duke bërë? Me durin Jezuin Jërgenin, po tallen shumë me ju të dyja. Mjaft torturuat Alketa Mukën. Jezu, kafsha, Jërgen kafsha, dur kafsha. Do të hani njëri tjetrin. E keni hëngër 50 vite. Po këto vite do të hani më shumë. Unë jam rrezik, po ju do hani njëri tjetrin. Do të kuptoni se ç'keni bërë me mua, se ç'po i bëni vetes.